Kryeministri Berisha deklaroi në një intervistë për televizionin Klan në Bruksel se mazhoranca është e kushtëzuar të negociojë vetëm me partinë kryesore opozitare për kodin zgjedhor. Sipas guvernatorit Fullani, rritja ekonomike e Shqipërisë do të kalojë parashikimin e FMN-së. Kryeministri Berisha thotë se vendi do të ndjejë pasojat e krizës, ndërsa ekonomitë e vendeve të eurozonës hyjnë në recesion. Njëri është vrarë në mesditë në qendër të qytetit të Durrësit nga 3 persona të arrestuar disa orë pas ngjarjes, ndërsa në Greqi 4 shqiptarë arrestohen për 11 vrasje. Liderët e Kosovës deklarojnë se plani prej 6 pikësh i kreut të OKB-së për shtrirjen e misionit e eulex-it është i papranueshëm pasi cënon sovranitetin e Republikës. Disa shkencëtarë në Kaliforni kanë zbuluar 4 planete të tjerë jashtë sistemit tonë diellor, për masat e të cilëve janë 10 herë më të mëdha se sa Jupiteri. Me mbrëma të nderuar teleshikues dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Klan. Kryeministri i vendit Berisha sot ka deklaruar se anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk mund të zgjidhen nëpërmjet grevave të orisë. Në një intervistë dhënë për televizionin Klan nga Brukseli, atje kur me pjesë në simpoziumin e biznesit në Parlamentin Evropian, kreu i qeverisë edhe një herë ka deklaruar se nuk mund bëjë negociata me partitë të tjera përveç asaj kryesore të opozitës, Partia Socialiste. Përsa i takon çështjes tjetër, të emërimit të komisionerëve jo partijak, ai tha se ky është një argument që mund të diskutohet në kodin e ardhshëm zgjedhor dhe jo në atë që pritet miratohet. Diki Martatoza nga Brukseli. Nga Brukseli, Kryeministri Berisha deklaron për televizionin Klan se kodi i ri zgjedhor i miratuar vetëm një ditë më parë nga Komisioni i posaçëm për reformën zgjedhore garanton votën e lirë të shqiptarëve. Kryeministri thotë se nuk ka kompromis mes dy partive të mëdha për të dëmtuar partitë e vogla, ndërsa ripërsërit se mazhoranca është e kushtëzuar të negociojë vetëm me partinë më të madhe opozitare për çështjet e kodit zgjedhor, por dhe për reforma të tjera të mëdha për vendin. Kanë patur çdo rast për të qenë në komision dhe kanë qenë në komision. Prapë në parlament do shkoj ligji, por unë e kam theksoj. Unë jam qeveri. Me të gjithë kodin e rregulla, sepse nuk jam unë që zgjedh opozitën. Opozitën e zgjedh populli, si zgjedh qeverinë, përcakton dhe opozitën. Populli shqiptar ka përcaktuar opozitë kryesore Partinë Socialiste. Dhe ja çdo lloj mundësie që unë të veproj nëpërmjet faktorëve tjerë opozitar në dëm të partisë kryesore opozitare. Përsa i përket grevës së orisë së 10 deputetëve të partive të vogla, kryeministri nuk e sheh atë si formën e duhur për të kontestuar pakënaqësitë që ata kanë ndaj kodit zgjedhor. Prehur respektin për vendimin e gjithë secilit, më duhet të them se anëtarët e komisioneve zgjedhore, nëse vendoset në këtë mënyrë që nëpërmjet grevës së orisë, nuk mund, mendoj unë, nuk është e mundur që ato të caktohen. Dhe pavarësisht se Partia Demokratike dhe ajo Socialiste në komisionin e posaçëm e miratuan projektin për kodin e ri zgjedhor, deputetët që ndodhen në sallën e kuvendit janë të vendosur për të shkuar deri në fund grevës së orisë, teksa gjendja e tyre shëndetësore nuk paraqitet daqë mirë. 10 deputetët e Kuvendit të Shqipërisë kanë shënuar ditën e 5 të ngujimit në sallën e seancave plenare. Një ditë pas miratimit të kodit zgjedhor nga Komisioni i posaçëm për reformë zgjedhore, deputetët shprehen të vendosur të shkojnë deri në fund aksionit të tyre politik. Dritan Prifti, zëdhënës i grevës, thanë se do të konsiderohet i palishëm ky variant i kodit që përjashton partitë e vogla parlamentare nga procesi për administrimin e zgjedhjeve. Nuk do të njohim kurrë atë kod zgjedhor, i cili dekurajon shqiptarët të shkojnë në votime, sepse ka qëllim që ta vendosin rezultatin e votimeve në tavolinë midis Ramës dhe Berishës. Mjekët paktën për një nga shokët na kanë thënë që aty rrezikohet jeta nëse nuk del nga greva sot. Po i lutem, nuk ka rëndësi me fjalë. Ai ka refuzuar të dalë. Në mbështetje të deputetëve në grevë, edhe të premten nuk kanë munguar protestuesit. Ditën e hënë të javës që vjen, Kuvendi do të mblidhet sërish në seancën e radhës plenare në një diskutim mbi projekt buxhetin 2009. Një mundësi kjo për deputetët në grevë
të artikulojnë të tjera thirrje për reflektim dy grupeve të mëdha kuvendore. Por sipas dhënësit e grevës, fundjava do të shërbejë gjithashtu si periudhë për negocim në pritje të një konsensusi politik. Sot është e premte, unë shpresoj që edhe sot ketë në zgjidhje. Faleminderit. Mendoj se nga pikpamja etike dhe njerëzore është një moment i cili kërkon një vlerësim sa më të drejtë dhe sidomos në kushtet kur aktiviteti parlamentar ka dy ligje të rëndësishme në javë të ardhshme. Do diskutohet buxheti i shtetit dhe njëkohësisht do të miratohet kodi elektoral. Nëse është kjo situatë mbikëngërkore, duket se vëmendja, tensioni mbi këto dy ligje do të cënohet. Për sa i përket negociatave, ato realizohen midis përfaqësuesve politik. Ndërkohë, Kryesia e Kuvendit ka lejuar sot që deputet shqiptarët huaj të vizitojnë deputetët grevistë të ngujuar prej së hënës në sallën e Kuvendit të Shqipërisë. Ndërkohë, Partia e Bashkimit për të Drejtat e Njeriut e cilëson një min mesahat, kodin e zgjedhor për kundërshtia nuk lidhet me projektin e tërësi që pritet miratohet së shpejti në Parlamentin shqiptar. Kryetari zoti Vangel Dule ka sqaruar se nyja gordiane mbetet pikërisht mënyra e administrimit votave. Partive të vogla që kundërshtojnë kodin e zgjedhor janë shtuar dhe Bashkimin për të Drejtat e Njeriut. Një ditë pasi Komisioni i Posaçëm për Reformën Zgjedhore përfundoi miratimin e kodit elektoral, Vangel Dule e cilëson si të papranueshme dhe min mesahat dispozitën ku parashikohet përbërja e komisioneve që do të administrojnë zgjedhjet. Atributi i monopolizimit të komisioneve zgjedhore nga dy forcat e mëdha politike përbëjnë absurditet dhe të njëjtën kohë min mesahat në themelet e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Vota jon do të jetë kundër formulës së parashikuar për përbërjen e komisioneve zgjedhore. Dule respekton vendimin e deputetëve të ngujuar në sallën e parlamentit në grevën e urisë, ndonse shikon atë si një formë jo të përshtatshme të kontestimit ndaj kompromisit që dy partitë mëdha kanë bërë për kodin elektoral, sipas tij. Në një intervistë për agjensinë e lajmeve Reuters, guvernatori i Bankës së Shqipërisë zoti Fullani ka deklaruar se rritja ekonomike e Shqipërisë për vitin e ardhshëm do të arrijë deri në 4% dhe shifra e dhënë prej tij të kalon edhe atë të Fondit Monetar Ndërkombëtar, e cila flet për një rritje prej 3.5%. Rritja ekonomike e Shqipërisë për vitin 2009 do të kalojë parashikimin e Fondit Monetar Ndërkombëtar. Kështu ka deklaruar guvernatori i Bankës së Shqipërisë zoti Fullani gjatë një interviste të dhënë për agjensinë Reuters, teksa merrte pjesë në konferencën e bankave qendrore të Europës. Nuk mendoj se Fondi Monetar Ndërkombëtar po nënvlerëson rritjen potenciale, tha guvernatori Fullani. Megjithatë, rritja ekonomike e Shqipërisë do të jetë më e madhe dhe mund të luatet në nivelin 4 deri 4.5%. Kreu i Bankës së Shqipërisë tha se një pasqyrë më e qartë mbi situatën pritet të dalë gjatë 3 apo 6 muajve në vijim, periudhë e cila do të jetë vendimtare. Gjithsesi, rritja ekonomike do të jetë përtej nivelit 4%, ka theksuar zoti Fullani. Deklarata e guvernatorit të Bankës Qendrore mbërrin disa ditë pasi përfaqësues të Fondit Monetar për vendin ton folën rreth një rritje ekonomike që do të luatej në nivelin 3.5 deri 4%. Gjithsesi, edhe me këtë parashikim më të moderuar, po sipas Fondit Monetar, Shqipëria pritet të jetë vendi që do të regjistrojë rritjen më të madhe ekonomike, jo vetëm në rajon, por edhe më gjerë gjatë vitit të ardhshëm. Pavarësisht shifrave optimiste dhëna nga guvernatori i Bankës së Shqipërisë zoti Fullani, sërish Shqipëria nuk mund të qëndrojë larg krizës ekonomike botërore. Duke folur në simpoziumin për biznesin të organizuar nga Parlamenti Evropian, Kryeministri i vendit Berisha edhe një herë theksoi se Shqipëria nuk është një ishull i izoluar, për këtë arsye ka për të ndjerë pasojat e krizës financiare. Megjithatë, Kryeministri Berisha beson se bota ka nevojë për një Martin Luther të ri për të zgjidhur krizën financiare. Kryeministri Berisha ishte i ftuar i nderit në Parlamentin Evropian për të marrë pjesë në simpoziumin ndërkombëtar për biznesin dhe leadershipin, ku diskutua për etikën dhe kulturën e tregtisë. Në një pasqyrë të shkurtër, Kryeministri Berisha prezantoi përpara përfaqësuesve të Bankës Botërore, Komisionit Evropian, Transparency International dhe fondeve të tjera ndërkombëtare, një Shqipëri që sipas raporteve ka realizuar një revolucion fiskal. Kryeministri shtoi se buxheti i shtetit ka rritje vjetore 22%, rritje ekonomike referuar Institutit të Statistikave 12% dhe inflacion 2.8%. Sipas tij, lufta kundër korrupsionit dhe evazionit fiskal ndikoi me rritjen e 3.2 miliard dollarëve në buxhetin e shtetit. Ndërkohë, investimet e huaja kanë rritur në 43% nivelin e prodhimit të Shqipërisë.
Martin Luther, udhëheqësi legjendar i zezakëve në Shtetet e Bashkuara që bëri thirrje për bashkim, ishte pjesë përbërëse e fjalimit të kryeministrit shqiptar, i cili argumentoi se në krizën aktuale financiare që ka përfshirë globin, nevojitet një Martin Luther i ri, i cili duhet të shënojë ndryshimin e erës në biznes. Gjatë konferencës së përbashkët për shtyp, Kryeministri Berisha tha se pasojat e krizës financiare do të ndihen dhe në Shqipëri, ashtu si kundër po e ndjen dhe ekonomitë botërore, duke argumentuar se ekonomia shqiptare nuk mund të jetë një ishull i izoluar. Shefi i qeverisë shqiptare u takua dhe me kreun e Këshillit Drejtues të Transparency International Peter Egan, me të cilin diskutojnë mbi luftën ndaj korrupsionit, për reformat e qeverisë në luftën kundër konfliktit të interesave në administratën publike, ku theksua se nuk janë të paprekshëm dhe zyrtarët e lartë të kabinetit Berisha. Kryeministri Berisha tregoi gjithashtu për hapat e ndërmarrë në legjislacionin për prokurimet e drejtë për drejta dhe për nisjen e procedurave elektronike për prokurimet, taksat dhe regjistrimin e biznesit. Por çfarë ndodh konkretisht në terren? Pasojat e krizës financiare janë ulur këmbkryq në Europë. Bashkimi Evropian ka deklaruar se 15 vendet që janë pjesë e familjes europiane tashmë përdorin euron dhe i ndjejnë më konkretisht pasojat e krizës financiare që të shoqërojnë për shumë kohë. E premtja kishte nisur me lajmin e mirë se samiti 20 vendeve më të industrializuara do t'i jepte fund krizës financiare në botë, por kjo fundjavë nisi më e zezë se sa mund të mendohej. Bashkimi Evropian deklaroi hapur se eurozona ka hyrë në recesion, që në fakt për momentin përkufizohet me termin teknik. 15 vendet përdoruese të monedhës europiane tashmë kanë hyrë në fazën më kritike të krizës për herë të parë në historinë 10 vjeçare të eurozonës. Rritja ekonomike në tremujorin e tretë ka rënë në nivelin e 0,2%. Gjermania ishte shteti i parë që njoftoi se është goditur nga recesioni me rritje ekonomike më të ulët në 7 vitet e fundit, prej 0,5%, e ndjekur nga Italia me nivelin më të ulët që prej periudhës 1992-1993. Britania, Spanja dhe Franca duket se janë në të njëjtat pozita. Pavarësisht rezultateve pozitive në bursa, analistët nuk parashikojnë një të ardhme të mirë të ekonomisë globale. Ata mendojnë se aktualisht eurozona do të përfshihet e gjitha nga recesioni mirëfillt, si pasojë e monedhës së përbashkët që përdorin, apo inflacionit, i cili po rritet gjithnjë e më shumë, sikurse dhe çmimet. Për ta shenjat nuk janë as pak pozitive, përsa i përket prodhimit të brendshëm bruto, për të cilin analistët parashikojnë një vit të vështirë. Kjo ka nxitur liderët europian të mbledhur në Nicë të Francës, që së bashku me presidentin rus të lënë mënjan diskutimet rreth marrëdhënieve me Kremlinin. Ata kanë rënë dakord të përkushtohen krizës ekonomike duke drejtuar syt në vendimet që do të merren në samitin e sotshëm të G20-s në Washington. Do të rikthehemi në vend. Partia Socialiste sot ka reaguar ndaj projekt buxhetit vitetarshëm pra 2009. Deputeti Zoti Malaj ka theksuar se ky projekt buxhet u artua në mungesë të plotë të transparencës ndaj publikut dhe komunitetit të biznesit. Për Malajn, abuzuese dhe korruptive duket politika e investimeve publike për vitin 2009. Sipas tij, projektet që po çelen në prag të fushatës elektorale do të rëndojnë zvarritjen e shumë investimeve të nisura dhe të papërfunduara për disa vite rresht. Por Selina Ros shqetësuese paraqitet situata me deficitin në rritje si dhe mungesën e vizionit qeveritar për sfidat që ka vendi në kushtet e krizës ekonomike globale. Qyteti brejtetar i Durrësit është tronditur sot në mesditë nga një vrasje që ka ndodhur në zemër të qytetit. 25 vjeçari Sajmir Balla është qelluar me 4 plumba pistolete që i kanë shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Ngjarja e rëndë ndodhi aty rreth orës 12:15 minuta para Pallatit Kulturës Aleksandër Mojsiu. Ndërsa autorët janë arrestuar disa orë më pas. Orges Dervishi, 25 vjeç, Eli Stefa, 23 vjeç dhe një minoren 17 vjeçar me inicialet XM kanë qelluar ndaj viktimës pas një sherri banal në një kohë kur vendi i ngjarjes pranë bulevardit kryesor ishte i mbushur plot me njerëz. Ata u larguan pas vrasjes, por policia ka mundur të zbulojë vendodhjen e tyre dhe t'i vënë në pranga afro 7 orë pas krimit. Eli Stefa është vedorzuar në komisariatin e Laçit, Orges Dervishi është arrestuar në Tiranë ndërsa 17 vjeçari në Durrës. Motivi i këtij krimi mbetet ende mister. Do zhvendosemi në fqinjën tonë jugor në Greqi ku 4 shqiptarë janë vënë në pranga në akuzën e vrasjes dhe tentativës për vrasje. Banda kriminale akuzohet se ka kryer vrasjen e 11 personave dhe tentativën për të eliminuar fizikisht 13 të tjerë. Vrasjet mendohen se janë kryer gjatë 4 viteve të fundit dhe kishin lidhje me trafikun dhe shpërndarjen e drogës në Greqi.
Të arrestuarit janë Bledar Ahmetaj 26 vjeç, Deshamir Kasemi 31 vjeç, Kreshnik Kasemi 23 vjeç dhe Roland Cara 26 vjeç. Ndaj tyre rëndojnë edhe akuzat të tjera si shfrytëzim prostitucioni dhe trafik armësh. Do të vijojmë me një përmbledhje tjetër informative me lajme nga kronika, ku do të veçoja se Ministri i Drejtësisë zoti Enkeleta Libeaj ka urdhëruar inspektimin e gjykatës së Lezhës pas akuzave të mbritura në adresë të saj nga disa të dënuar. Për të vijuar më pas me gjyqin ndaj bandës së Lushnjës, ku janë lexuar dëshmitë e 3 vëllezërve të Artudajës, një prej viktimave të kësaj bande. Dhe përmbritur tek Partia Socialiste, e cila sot e ka dënuar dhunën e ushtruar nga policia të komisariatit të Sarandës ndaj një të riu. Ndjekim korrespondentët tanë. Vrasja e vëllait të Aldo Bares ka qenë në qendër të dëshmive të 3 vëllezërve të Artur Dajës, edhe ky i vrarë si pasojë e konflikteve me të ashtu quajturën Banda e Lushnjës. Në sallën e gjyqit u lexuan dëshmitë e 3 vëllezërve Daja, Lorencit, Afrimit dhe Stilianos. Ata treguan në dëshmitë e tyre të dhëna në ambasadën shqiptare në Greqi se vëllai i Aldo Bares ishte vrarë në momentin kur ky i fundit kishte sulmuar vëllain e tyre Arturin në një lokal në qytetin e Lushnjës. Ministri i Drejtësisë ka urdhëruar inspektim në gjykatën e Lezhës pasi prej 6 ditësh një grup të dënuarish në burgun e Shënkollit ka refuzuar marrjen e ushqimit me pretendimin se kjo gjykatë ka qenë selektive në shqyrtimin e kërkesave. Të burgosurit pretendojnë se urdhrat e ekzekutimit të vendimeve penale me burgim dërgohen me shumë vonesë nga ana e prokurorëve, si rrjedhoi ata vuajnë padrejtisht një pjesë më të madhe të dënimit. Kryetaria e grupit parlamentar socialist Valentina Leskaj ka quajtur si veprim të turpshëm dhe të dënueshëm keq trajtimin dhe dhunën e ushtruar nga policia e Sarandës ndaj një të riu që u kap ndërsa po tentonte të kalonte kufirin. Sipas saj, askush, qoftë ky polic apo funksionar, nuk ka të drejtë që të shkeli të drejtat dhe lirit e njeriut. Dhuna në familje vazhdojnë të jetë në nivele shqetësuese në vendin tonë. Për të parandaluar këtë fenomen, si dhe për të dhënë ndihmën e nevojshme viktimave të dhunës, 5 ministri, ajo e punës, çështjeve sociale dhe shanseve të barabarta, Ministria e Brendshme, e Drejtësisë, e Shëndetësisë dhe ajo e Arsimit, kanë nënshkruar një marrëveshje që parashikon detyrat përkatëse. Nga të dhënat e mbledhura në Ministrinë e Brendshme për gjatë 9 muajve të vitit 2008, janë denoncuar në polici 600 raste dhune. Projekti për rikalimin e sistemit të transmetimeve televizive nga analoge në numerike është gati, sipas kryetares së Këshillit Kombëtar të Radios dhe Televizioneve zonjës Mesila Doda, është plotësuar tashmë edhe kjo kërkesë e Komisionit Evropian. Këshilli Kombëtar i Radios dhe Televizioneve ka përfunduar draftin e parë të strategjisë kombëtare për kalimin e sistemit të transmetimeve televizive nga analoge në numerike. Një kërkesë kjo e vazhdueshme edhe e Komisionit Evropian. Kemi një punë të kryer, kemi një draft tani më të përfunduar nga Këshilli Kombëtar i Televizioneve dhe në këtë mënyrë besoj se jemi në sinkron dhe me gjithë vlerësimet e bëra nga Komisioni Evropian dhe gjithashtu me punën që na mbetet për të përfunduar brenda një afati minimal të mundshëm dhe fazën e dytë, fazën përmbyllëse të kësaj strategjie. Duke komentuar vlerësimet që KEI ka bërë politikave audiovizuale në progres raportin e vitit 2008, zonja Doda shpreh shqetësimin e saj për vonesat e shkaktuara për kryerjen e reformës ligjore në fushën e transmetimeve radio-televizive. Dua të gjej dhe mundësinë që të kërkojmë përshpejtimin e planit të veprimit për përfundimin e ligjëri për radio-televizionet, e cila siç e dini është në punim nga Komisioni i Medias pranë Parlamentit. Një nga konstatimet e progres raportit të këtij viti ishte dhe problematika që has KKRT në procesin e monitorimit të transmetimeve radio-televizive. Sipas Dodës, kjo vjen për shkak të kapaciteteve të limituara teknike që ky organ ka dhe kushteve ku kryhet ky proces. Doda kërkoi nga organet kompetente marrjen parasysh të kërkesës së KKRT-s për zhvendosje në ambiente të reja me kushte më të poshtatshme për të përmbushur të gjitha angazhimet e tyre. Deri tani në këtë edicion lajmesh keni ndjekur. Kryeministri Berisha deklaroi në një intervistë për televizionin Klan në Bruksel se mazhoranca është e kushtëzuar të negociojë vetëm me partinë kryesore opozitare për kodin zgjedhor. Sipas guvernatorit Fullani, rritja ekonomike e Shqipërisë do të kalojë parashikimin e FMN-së. Kryeministri Berisha thotë se vendi do të ndjejë pasojat e krizës, ndërsa ekonomitë e vendeve të eurozonës hyn tashmë në recesion.
Një njeri është vrarë në mesditë në qendër të qytetit të Durrësit nga 3 personat arrestuar disa orë pas ngjarjes, ndërsa në Greqi 4 shqiptar arrestohen për 11 vrasje. Këta e sot më shënjuar nga të tjera ngjarje, vetëm pas pak në këtë edicion informativ do të njihni me lajme të tjera nga bota, sporti e kultura, ja cilët janë disa nga titujt kryesorë. Studentët në Itali protestojnë kundër planeve të qeverisë për shkurtimin e buxhetit në universitete dhe ndarjes e migrantëve në klasa të veçanta. Në Tiranë është çelur sot panajiri 11 mbarkombëtar i librit. 163 shtëpi votuese janë prezantuar me 50.000 tituj librash, nga të cilët 1.500 janë të rinj. Ministria e Sporteve garanton se nuk do të ketë asnjë ndikim në procesin zgjedhor të asambleve të federatave. Këtë vit në këto forume kandidojnë 25% femra. Do të vijojmë me një lajm të orës së fundit, do të zhvendosemi në Kosovë ku një shpërthim e ka tronditur kryeqendrën Prishtinën vetëm pak orë më parë. Zyrtarët të policisë së Kosovës njoftojnë se rreth orës 17:30 minuta të pasdites, një sesi eksplozivi ka shpërthyer pranë sërilisë e eulex-it. Fatmirësisht, si pasojë e shpërthimit nuk ka viktima apo të lënduar, por vetëm dëme nga jashtëzyrës së kreut të eulex-it, Peter Faith. Ngjarja është dënuar ashpër nga zyra civile ndërkombëtare, e cila nëpërmjet një komunikate përshtyp sqaron se do të vijojë të punojë për të mirën e popullit të Kosovës dhe stabilitetit të rajonit. Po kështu shpërthimi është dënuar edhe nga krerët e institucioneve të Prishtinës. Policia thotë se nuk ka të dhëna për motivet e kësaj ngjarjeje që vjen në një kohë kur trysnia e perëndimorëve ndaj Kosovës për të pranuar planin e shtrirjes së eulex është intensifikuar. Por presidenti dhe kryeministri i Kosovës janë vendosur për të mos e pranuar planin prej 6 pikash të kreut OKB-së në lidhje me shtrirjen e eulex-it, duke thënë një zëri se implementimi i këtij plani e cënon sovranitetin e Republikës. Prishtina vazhdon të përballet me betejën më të rëndë të saj, që prej miratimit të deklaratës së pavarësisë me 17 shkurt. Përfaqësuesit e vendeve të Kuintit po ushtrojnë trysnim mbi lidershipin e Prishtinës për të pranuar 6 pika të propozuar nga sekretari i përgjithshëm i OKB-së Ban Ki-moon për vendosjen e misionit të eulex-it. Presidenti dhe kryeministri i Kosovës përkundër këtyre presioneve vazhdojnë të mbesin në pozicionin e njëjtë për të mos pranuar këtë plan, të bindur se implementimi i tij cënon sovranitetin e Republikës. Në një deklaratë për media, presidenti Fatmir Sidiu tha sot se Prishtina dëshiron shtrirjen e eulex-it, mirë po jo në mënyrën siç e ka paraparë sekretari i përgjithshëm i OKB-së. Ngjashëm u shpreh edhe kryeministri Hashim Thaçi në mbledhjen e rregullt të qeverisë së Kosovës. Idet, sugjerimet dhe versionet që ne kemi prezantuar kanë qenë hezituese për të tjerët, por ka qenë një debat dhe negociat shumë korrekte. Prandaj unë dua t'i besoj gjetjes së një zgjidhje të drejtë, pranueshme të implementueshme në Kosovë. Por dua të theksoj se mospranimi i këtyre 6 pikave në formë dhe përmbajtjen aktuale që janë nuk e cënojnë integritetin territorial të Kosovës. Kosova është shtet. Nëse pranimi në formën aktuale e cënon tërësinë territoriale të Republikës së. Në fund të javës që shkoi, Ban Ki-moon propozoi një plan 6 pikësh për vendosjen e misionit të eulex-it në Kosovë. Në këtë plan, ai parasheh që të krijohet një polici etnike serbe e ndarë nga zinxhiri komanduesi i policisë së Kosovës. Zgjidhje të ngjashme jep edhe për funksionimin e doganave, derisa kërkon që eulex-i të jetë neutral ndaj statusit dhe të mos bazohet në planin e marrë të Atisarit. Udhëheqja politike e vendit, ashtu sikurse edhe partitë opozitare dhe shoqëria civile janë të vendosur që ky plan, si i tillë, është i dëmshëm për vendin. E pas këtij raportit, korespondentit tonë në Prishtinë, Leonard Kërquki, zhvendosemi në fqinjen e përtej Adriatikut në Itali, ku më shumë se 100.000 studentë kanë protestuar kundër reformave arsimore atje. Por çfarë parashikojnë këto reforma? Kryesisht shkurtim të buxhetit për universitetet, por konsiderohen edhe raciste për shkak të caktimit të klasave të veçanta për emigrantët. Studentët në Itali janë të vendosur për të shkuar deri në fund qëllimit të tyre. Sot ata u janë rikthyer protestave në Rom kundër ligjit 133, i cili u aprovua në gusht të këtij viti dhe që parashikon 1.5 miliard euro reduktim të buxhetit financiar për universitetet. Por në fakt, objektivi kryesor i protestave është pikërisht ligji 169, reforma në arsim e cila përfshin reduktim të stafit brenda 3 viteve dhe klasa të ndara për studentët vendase të huaj.
Sipas organizatorëve, mendohet se në manifestimin paqësor do t'jenë të pranishëm më se 100.000 vetë të ndarë në 3 grupe. Shumë prej studentëve dhe pjesëmarrësve në protest kanë bërritur në Rom nga qytete të tjerë me autobus apo linja e kurudhore. Herën e fundit që organizuan manifestime të tilla, pati dhe incidente mes grupeve të kundërta politike apo dhe me policin. Ndaj autoritetet kanë bërë thirrje që të shmangen përplasje të tilla dhe dhuna. Presidenti italian zbut klimën politike ndaj emigrantëve në Itali. Emigrantët janë një faktor force dhe freskie për vendin, ishin fjalët e kreut të shtetit italian, Giorgio Napolitano. Ai apeloi për një shembje të gjykimeve të vjetra pasi sipas Napolitanos, nevojitet një klimë e hapur dhe vlerësuese ndaj të huajve që bëhen italian. Duke vlerësuar historinë dhe gjuhën, kreu i shtetit u shpreh se duhen stabilizuar rregullat për bashkëtesën mes vendasve dhe emigrantëve, pa cënuar sigurinë e asnjërs palë. Aktualisht, emigrantët në Itali përbëjnë 3.4 milion forcë pune me një rritje prej 8.7% brenda një viti. Në vijim do të ndiqni një tjetër përmbledhje informative me ngjarjet kryesore nga arena ndërkombëtare, ku do të veçoja faktin se Hillary Clinton, senatorja e New Yorkut, mund të jetë sekretarja e shtetit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por në garë për këtë post janë edhe emra të tjerë të njohur, si për shembull senatori John Kerry. Hillary Clinton është pa dyshim një hap larg administratës së re të presidentit të sapo zgjedhur Barack Obama. Zëra brenda Partisë Demokrate kanë konfirmuar për gazetat më të mëdha amerikane se ish zonja e parë do të jetë sekretarja e shtetit, post i cili aktualisht mbahet nga Condoleezza Rice. Emra të tjerë që përfshihen në listën për sekretar të shtetit janë dhe senatori John Kerry dhe guvernatori Bill Richardson. Osama Bin Laden nuk drejton me Al-Qaedan, por harxhon energjitë e tij për të mbijetuar. Ky është përfundimi i inteligjencës amerikane. Në raportin e CIA-s, thuhet se militanti saudit vazhdon të fshihet në veri perëndim të Pakistanit, por nuk ka më asnjë fuqi drejtuese të organizatës terroriste Al-Qaeda, thjesht ka mbetur si emër. Santa Barbara, lokaliteti VIP në Kaliforni, kërcënohet nga vatrat e zjarrit. Drejt tani rreth 80 shtëpi janë përfshirë nga flakët, ndërkohë që autoritetet kanë evakuar më se 2500 banor. Rreth 20.000 të tjerë kanë mbetur totalisht pa energji. Britania mban fjalën për të shtuar trupat në Afganistan. Qeveria e Gordon Brown ka vendosur të dërgojë dhe 2000 trupa shtesë të bashkohen misioneve aleate. Pak ditë më parë, Britania dhe Shtetet e Bashkuara kërkuan nga vendet anëtare të NATO-s të rrisin numrin e misioneve. Katër përqind e popullsisë në vend vuan nga diabeti, por shifra mund të jetë edhe më lart, pasi pjesa më e madhe e shqiptarëve nuk shkojnë të bëjnë analizat për të verifikuar dyshimet për këtë sëmundje. Specialistët nga ana tjetër kanë renditur edhe shkaqet kryesore, një prej cilave më rëndësishmja keq ushqyerja. Në ditën botërore kundër diabetit jepet alarmi se kjo sëmundje po prek gjithmonë e më tepër njerëzit. Aktualisht rreth 4% e popullsisë vuan nga diabeti, ndërsa janë rritur edhe rastet e fëmijëve. Sipas specialistëve, një nga arsyet e rritjes së rasteve me diabet është mënyra e të ushqyerit. Nëse në vitin 1985 diabeti kapte 0,8% popullatës në tërësi për gjitha gruposhat, tash i ka avatur rreth 4%. Në Shqipëri janë rreth 1000 fëmijë diabetik, ndikojnë shumë fast foodet që kanë poshtojnë shumë, pijet e embla, pijet e gazuara dhe edhe obeziteti ose edhe amësimi, po kap afërsisht shifrë 7-8% në popullatën tonë. Sëmundja e diabetit qëndron e fshet tek disa persona, ndaj mjekët bëjnë apel për kryerjen e testit për të parë nëse vuajnë apo jo prej saj, ndërsa e rendisin këtë sëmundje si shkaktare të infarktit të miokardit, verbimit si dhe dëmtimit të trurit, ndërsa në shumë raste kjo sëmundje të çon në invaliditet. Edi Rama i ka vënë emrin e Adzef Plumit, një shkolle në kryeqytet. Publicisti i njohur zoti Ardian Klosi, duke folur në ceremoninë e inaugurimit të godinës së re, ka folur për vlerat historike dhe letrare të klerikut njohur. Edi Rama po jep shembuj të politikës së tij përtej çdo ngjyrimi politik. Kjo është materializuar me pagëzimin e shkollës së re nëntëvjeçare me emrin Adzef Plumbi, një nga figurat më të njohura në radhët e të persekutuarve politik nga regjimi komunist. Kjo shkollë me standarde europiane është ndërtuar në zonën pranë kopshtit botanik. Në të do të mësojnë 650 nxënës. Ky është vendi ku ju do të vini për të bërë të ditur e të gatshëm që të realizoni ëndrat tuaja. Dhe këto ëndra mund të realizohen vetëm në lirinë për cilën jetoi dhe shkruajti Adzef Plumi, prandaj të gjithë së bashku
si qytetar dhe qytetare të Tiranës, ne jemi sot krenar që një shkollë e këtij qyteti, që është shkolla juaj, mban këtë emër të madh. Së bashku me kreun e bashkisë në inaugurimin e kësaj shkolle të re dhe në pagëzimin me emrin Adzef Plumi, ishte edhe analisti Ardian Klosi, i cili foli para fëmijëve për jetën e klerikut. Pati një jetë shumë të vështirë, shumë të rëndë, sepse e arrestuan, e burgosën, kaloi më shumë se 20 vjetë të jetës së tij në burgjet komuniste. Qyse u shem regjimi komunist dhe deri në ditët e fundit të jetës, Patër Zefi ja kushtoi ato orë që i kishin, ato ditë që i kishin mbetur shkrimeve të tij. Dhe ju e keni dhe këtu tek shkolla, moton e tij, fjalinë e tij të famshme, rrëno vetëm për me tregue. Godina 4-katëshe e shkollës nëntëvjeçare ka një kapacitet për 900 nxënës. Ajo ka 26 klasa, 11 laboratore e kabinete, si dhe palestër, bibliotek, për cilën bashkia dhuroi 800 libra të zhanreve të ndryshme. Panajiri i 11 mbar kombëtar i librit është çelur sot në ambientet e Pallatit Kongreseve. Plot 163 shtëpi botuese janë paraqitur me 50.000 tituj librash, nga të cilët 1.500 janë të rinj. Çelet panajiri i 11 mbar kombëtar i librit Tirana 2008, në organizimin e shoqatës së botuesve shqiptar, duke shënuar kështu panajirin më të madh të mbajtur në Shqipëri. Këtë vit stendat e librit do të pushtojnë 3 katet e Pallatit të Kongreseve, në një sipërfaqe prej 5.000 metra shkatror. Ky panajir do të sjellë për lexuesit shqiptar më shumë se 50.000 tituj librash, nga të cilët 1.500 janë të rinj. Botuesit pjesëmarrës në edicionin e 11 të Tirana 2008 janë jo vetëm nga Shqipëria, Kosova dhe Malizi, por edhe përfaqësues nga India, Kroacia, Italia e të tjerë. Me mbështetjen e Ministrisë së Kulturës dhe Bashkisë Tiranë, ky panajir është më i shtrenjti ndër edicionet e mbajtura deri tani. Gjithashtu në fund të panajirit do t'jepen edhe çmimet për shkrimtarin dhe përkthyesin e vitit, librin më të shitur, paraqitjen më të mirë si dhe një çmim për autorin më të vlerësuar për fëmijë. I ftuari special këtë edicion do t'jetë një ndër shkrimtarët më të njohur italian, Alfredo Bevilacqua. Panajiri Tirana 2008 do të qëndrojë i hapur deri në datën 18 nëntor. Në perlën e Juglindjes, në Korçë, është festuar 100 vjetori i Kongresit Manastirit dhe ceremonia është organizuar në vendin ku patriotët korçar 2 vite pas Kongresit Manastirit organizuan mitingun e shkronjave. Drejtori i drejtorisë arsimore, Andrea Mano, u shpreh se Kongresi Manastirit nuk zgjidhi vetëm një problem gjuhësor, siç ishte njësimi i alfabetit gjuhës shqipe, por ai ndihmoi në bashkimin kombëtar dhe shoqëror të popullit shqiptar. Me rastin e kësaj dite, shënuar u përorua edhe përmendorja kushtuar mitingut të shkronjave, punuar nga skulptori Vasilaq Kolerica. Ndërkohë, qeveria shqiptare ka ngritur një komitet posaçëm për organizimin e aktiviteteve në kuadër të 100 vjetorit të Kongresit Manastirit. Kryetari i këtij komiteti, zëvendës kryeministri zoti Genç Pollo, ka bërë me dije se një sër aktivitetesh janë parashikuar për të nderuar këtë ngjarje të rëndësishme. Këtë nëntor mbushen plot 100 vjet nga mbajtja e Kongresit të Manastirit, ku hartua alfabeti sotëm i gjuhës shqipe. Sipas zëvendës kryeministrit Genç Pollo, i cili është kryetari i Komitetit Qeveritar për Kongresin e Manastirit, për vjetor jubilar do të kremtohet me solemnitet që i shkon për shtat rëndësisë së kësaj ngjarjeje për shqiptarët. Shumë e rëndësishme që të kremtohet siç duhet ky përvjetor jubilar dhe mendoj që duke shpallur muajin nëntorit si muaj i Kongresit Manastirit, duke emërtuar rrugë dhe shkolla mbas kësaj ngjarjeje të rëndësishme dhe duke pasur një sër aktivitetesh, mendojmë që bëjmë detyrën tonë për të kujtuar me dinjitetin e dur, me solemnitetin e dur, këtë eveniment të fillimit të shekullit 20 që ka përcaktuar konturet e historisë dhe zhvillimit të shqiptarëve. Muaji nëntor është quajtur muaji i Kongresit të Manastirit në kujtim të kësaj ngjarje me rëndësi politike, kulturore dhe arsimore për shqiptarët. Delegatët e këtij kongresi të mbledhur në manastir nga data 14 deri më 22 nëntor të vitit 1908 vendosën që gjuha shqipe të mos shkruaj më me të ashtu quajturin alfabet të Stambollit, por për përcaktimin e alfabetit të gjuhës shqipe me shkronja latine të përbërë nga 36 shkronja.
Do t'jetë një përmbledhje informative me lajme që zgjojnë kureshtin. Për shembull, shkencëtarët në Kaliforni kanë arritur të zbulojnë 4 planete të tjerë jashtë sistemit tonë diellor, për masat e cilëve janë 10 herë më të mëdha se Jupiteri. I ndjekim. Zbulohen 4 planete jashtë sistemit tonë diellor. Me këtë zbulim, shkencëtarët e Universitetit të Kalifornisë ngren pyetjen më të rëndësishme për momentin: a ka jetë tjetër në univers? Ata kanë mundur të shkëpusin imazhet e para të këtyre planeteve ku njëri prej tyre ndodhet rreth 25 milion vite dritë nga Toka dhe është shumë i ri. Sipas shkencëtarëve, përmasat e planeteve janë 10 herë më të mëdhenj se Jupiteri. Transseksuali që u bë i famshëm në të gjithë botën për shtatzanin e tij, pret sërish një bebe. Thomas Betty deri 10 vjet më parë ishte një femër që vendosi t'i nënshtrohet natyrës së tij homoseksuale. Në atë kohë, Thomas, i dashuruar me bashkëshorten aktuale Nancy, vendosi të operohet për të hequr gjoksin. Ju nënshtrua një terapie me bazë testosteroni dhe vendosi të ndërrojë emrin, por jo aparatin riprodhues. 34 vjeçari lindi fëmijën e parë, një vajzë me emrin Suzan, pak muaj më parë. Rishfaqet i ashtu quajturi Buda në Nepal. I riu me emrin Ram Bahadur Bamyan, pasi kaloi dhe një vit në xhungël, është rikthyer sërish. Sapo e kanë marrë lajmin, qindra mira vet kanë nxituar të marrin bekimin e atij që e konsiderojnë si Buda i ri. Hera e parë kur Ram u shfaq ishte viti 2005, kur kaloi thuajse 6 muaj duke medituar poshtë një peme, pa ngrënë dhe pa pirë asgjë. Mirëmbindur që keni nisur të reflektoni pas këtyre lajmeve. Në këtë reflektim po mbyllim edhe edicionin qendror të lajmeve në televizionin kombëtar Klan, ku jeni njohur me ngjarjet kryesore të ditës. Dhe televizioni ynë ju ofron të gjithë infrastrukturën e nevojshme për ta ndjekur në çdo kohë, në çfarëdo lloj mënyre, për shembull duke klikuar edhe në internet në faqen tonë tvklan.tv, aty ku do të gjeni informacionet kryesore të ditës, nuk do të mungojmë, por sigurisht edhe mundësinë për të ndjekur programet tona 24 orë live online. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na keni kushtuar dhe ju kujtoj se në vijim do të argëtoheni me kutinin Keldemit dhe më pas në orën 21 Aida Shtino dhe stafi i saj sërish në kërkim të njerëzve të humbur. Surpriza do të ketë sonte, ju ftoj të na ndiqni. Bashkë mirupafshim.